Moti keq me shira të dendur dhe breshër që përfshiu djenjë një pjesë të vendit ka shkaktuar dëme në të mbjellat bujqësore në Maqedoninë Lindore, ndërsa uji i rrëmbyeshëm ka përmbytur edhe katet e para në Prilep. Sipas autoriteteve, nuk ka rrezik për përmbytje të mëdha sepse moti i tillë me rreshje do zgjas e shumta edhe 2 ditë. Nga e shtuna, moti do të stabilizohet edhe temperatura do të rriten. Në probishtip ku moti i keq me breshër përfshiu më shumë fshatra, shkaktuan dëme materiale në të mbjellë. Dëme do të vlerësohen nga komisionet komunale. Kishte edhe disa probleme në furnizimin me energji elektrike që janë arritur të shmangen shpejt nga ekipet e EVN-s. Nesër do të mbaj sërish moti ndryshueshëm me vranësira. Do të ketë rreshje të shpeshta shiu, mirë po me intensitet më të ulët. Rreshjet do të jenë lokale dhe ndoshta më shumë në pjesët lindore të vendit. Temperatura do të shënojë një rritje të butë. Motë ngjashëm do të ketë edhe të premten. Nga e shtuna gjatë të gjithë fundjavës dhe deri të mërkurën do të mbisundojë moti me diell dhe shumë i ngrohtë, me temperatura që do të shkojnë deri në 35 gradë Celsius. Sipas hidrometeorologëve, gjendja e ujrave në Maqedoni në këto momente është e qëndrueshme, ndërsa shirat janë në bereqet për bujqësinë. Ky është bereqet që do të mirë mbahet deri në muajt e verës, të cilët pritet të jenë tepër të nxehtë, gjë që është normale për kohën e verës, korrik dhe gusht. Shirat që do të paraqiten tani kanë anën e mirë, pasi janë me ndërprerje. Shirat janë të karakterit lokal, por ka edhe shirat që në disa momente paraqiten në sasi të mëdha dhe mund të shkaktojnë dëme. Ndryshe në aspektin global, të gjithë shtretërit e lumenjve në Maqedoni nuk paraqesin ndonjë rrezik të veçantë. Rrezik për dalje të mundshme nga shtrati paraqesin disa lumenj të vegjël në disa rajone të Kavadarit dhe Koçanës.